Mirë dita. Mirë dita, mirë se ardhat. Mirë se gjeta. Ulke? Po, po. A ki probleme dhe ti me Bajrama, po? Pa jo, Allahi, mën pas ngu mu e kishin manullu krejt si vjetë. Veq mës mu ishën me trajt, se trajna në shqy. Falë për veti. Edhe atë të motrë atë jenë ka pak si tegra. Hajde, zëtë një desho që pa pretë. Vi që këmë thonë desho vete dhe këmë dollë jashtë. Pësë këmë morë rec. A ke post frikë para se me e ta kush për tenë? Po e që ta ka pak të gujve më drellë që. Po që pësë këmë post frikë. Kër këmë post lepte gjatë, a mu ka pas dukë fërët interesant. Sa kënë kompliment, po kënë një fash prehje të jetë rrugës. Një qikë që se kësha po kur, thot i djallë të janë kësha flaktë. Pritja, që ka është për ty? Pritja është të merë për mu. Unë e mëjë me më thonë, sot 6 vjetë që jem që ka qëra, 6 vjetë presë. Se tashti mu ka përzi kjo teknologjia u burë, kërkur s'po kënen lajtë. Kur për të shtinë zonin aty në vojës arqitekturë, edhe Magori Bari Qaban me Polla, ty për dilke mirë. Qëfar tipit femna për pëlqenjë shpëtem? Ja, që tash më kingu shtu. Bionde, zeshkane, brune, zezate. A bënë për më smimi do, se për t'u i zdi për këto motra shqiptore që i frynë buzë të sene, farë ndjenje kanë kur t'puthin me burë ato. Si futbolin që shëkshyrin krejta, mu ka 22 gra ato që ngojnë, mas një topi si kësha këshyre, le më 22 burra krejt muskuj drejt, drejt komve. Qëfar menimi ki shpëtem për LGBT, për lesbike, gay, biseksual, transverse? U bojnë komunitet interesant. Pa gjëna dhe ata, shka kanë me bojnë.